O Zogu, ty po të kërkoja. Sytë e tu që të pëlcasin po kërkoje. Po, qasha plakën, për ty kam marrë. Të kam thënë që herë, që po nuk patë Benz katërfenesh 2008-ës, mos ta shoh surratin këtu. Ndoni nusi u katunarët e tregjit. I kërë shit në i tufë aty te tregu, se s'marrim katunarën. O, ky. Si dush, Zogu? He ma të mbëll të mendi, qa po bën ti aty a? Ja, po ka një dy vezime. Hape zhiqka, të ka zënë barku, e, he, he. Barku? S'ka zënë barku? Po jo, më vlla, unë jam terezit, qa thuti? Pas ke rënë dashuri me demek, a, të mbyll të. Aman e burrë se kina zemrën e dobët. E ne ti kot, do me provoku mu të shkret. Le fare mo burrë. Ti do me ma futër mua, e? Eh, plako, lene se më ka ik zari. Jo të mbyll të mendje. Prandaj po më dhimte barku mu, nga stresi. Hajt merr jahu, Benzin e Nevilen po i gjem, dy rrugë Zvicër edhe rregullohemi më po. Po ta presë burr, i ke aman, jo. Qa thuti e burr se s'bohet ai muhabet. Ta presish mos ta presish. Esë me mirë të vdesish me dhja mua, se jam plak ore dhe e kam plak eksperiencën, se këto gjëra që thua ti që s'te gjë fare, janë punë me zarar. Pastaj, gjithë ky çun ti, shpatull gjere, si petrite, hap sy dhe gjejnë dhe një pemë mësimi të rrugët e gjimnazit, ore. Edhe me mend në kak, ore. I ka unë, hajde, me të mira.